Ishte një ndër projektet më të përfolura të ditëve të fundit, e me fjalën për Nderi me regji të Nikola Vukčević. I njëjti pati premierën të enjtën e kësaj jave, ku nuk munguan artistë të shumë të cilët prisnin me padurim ta ndiqnin nga afër filmin. Nëzumi ishte e pranishme ju sjell prapa skenat e kësaj premiere. Dikush ka qitë. Bab! Disa nga aktorët e pranishëm i dhanë përshtypjet e tyre në lidhje me rolin që kishin. Qysh kalove ti, duke na pa neve të emocionuar dhe të qajt? E mira është që këtë herë nuk kom dasht me hinë sallë me pa filmin bashkë me publikun, sepse e kom pa disa herë edhe nuk më isha me pa. Por pritat e dera edhe do isha me ju pa ftyrat e juja kur delni edhe emocionet e juja, edhe kuptova që po i shoh njerëzit që janë të qajt. Nuk është dëshira jonë me i pa njerëzit të qajt, po dëshira jonë është që me mri mesazhi edhe me mri me fal emocionet. Kështu që nëse kena mri qëto, atër jemi të lumtun shumë. A mendon që publiku e ka kuptu? Pjesa parë nisi me një bebe, pjesa dytë, a është personi njëjtë? Po, nëse publiku ka qenë i përqëndrum edhe jo në telefon, mendoj që e ka kuptu, sepse ajo bebe është e njëjta, fati asaj bebe e përcjellet deri në fund, do më thonë, deri sa edhe vdes. Çka do presim të radhës prej teje? Me televizionin çka ka ndodhur? Të radhës prej meje nuk i di, sepse zakonisht nuk merret vesh derisa të merret vesh, kështu që po presim me u marrë vesh. Por që do jesh në ekran, prapë? Sigurisht unë jam afër publikut, në çfarë do mënyre gjithmonë jam afër, e tash cilën mënyrë kom me zgjedh të radhës nuk e di. Për momentin është që kjo. 2 pikat forta pse duhet më ardh ata që sonte turp që s'kan gjetë kohë, por në vazhdimsi. Menoj që filmi ka me qëndru gjatë në kinema edhe krejt ata që se kam pa, kanë me pas mundësi me e pa. Kështu që pse duhet me e pa këtë film, duhet me e pa pikrisht për arsye se edhe pse filmi ndodh në kohën shumë mamati, në kohën e luftës së dytë botnore, fatkeqësisht shumë gjana nuk kanë ndru sa i përket luftrave, edhe shihet që njeriu në thelb është i njëjtë, por këtu qëndron një mesazh shumë i fuqishëm për të njerëzishmen, edhe mendoj që kanë me marrë një mesazh që nuk po du me zbulu, po le ta zbulojnë ata vetë se ç'a është ajo. Naci shumë e madhe suksese. Faleminderit shumë edhe juve. Fiks pari është diçka që si tregim edhe si personazh shumica e shqiptarëve janë të njoftun me mikpritjen, me besën, me nderën, kështu që sa i përket konceptit edhe këtyre traditave që shfaqen në film, nuk kam pas ndonjë vështirësi për me kuptu. Por, momenti më i vështirë që është dash me këty kamerën disa herë, hape zamrën edhe na trego, a ke pas edhe të emocione si na? A kom pas çka? A ke pas emocione si na? Apo je mundu pak me rujt këtë pjesën subjektiva? E kom pas një moment, mirë po ajo sken nuk ka përfundu në film, fatkeqësisht. Ka qenë sken bukur emocionale, nashta është edhe ma mirë që s'ka përfundu në film, se në fundit besoj që emocioni nuk do të mu përjetu prej aktorëve, po prej shikuesve. E nga fjallën prapa skena, ta shemi jashtë? Skena, jo, se kur je në vlugun e punës si aktor, je thellësisht... Jemi ndoshta në rolin. Momenti është gjaja më e rëndësishme dhe nuk i analizon këto tjerat, atë nuk i kohë më marrë me emocione, nuk i kohë më marrë me analizu gjanat shumë, kështu që nuk edhe është ajo tjetra që e përmenda dhe parës filmi o gjiru mrena gjatë 4 viteve, dhe më thonë shpesh kemi dalë jashtë filmit, jashtë emocioneve, edhe jemi detyru mu këthyma dhe prapë, kështu që ka qenë një farë një mënyrë tjetër e punës që nashta dhe na ka mbrojt neve për qënë emocioneve. E do në përfunda mendon që publiku e ka marrë ose do ta merr mesazhin e duhur, pa pas ndoshta naj më dyshje. E pam një bebe në fillim, e pam një vdekje në fund. A i bie që është personi njëjtë, sipas mendimit tim ishte ai?
Unë jam adhurusi filmave cilë nuk mundohen me shty një farë mesazhe, se besoj që publiku vetë duhet me ardhë deri te një përfundim se për çka bën fjalë filmi ose cili është mesazhi i filmit. Personalisht, domethënë jo si aktor, por personalisht si person, shpresoj që e kuptojnë një farë lloj mesazhi se ky e bart një mesazh. Mirë po si artist, shpresoj që secili e gjen atë interpretimin e vet edhe përfundimin e vet për film. Me çka je të marrë aktualisht? Do shta kena i projekti? Jam të marrë me 2 filma si skenarist edhe si regjisor, për cilët ka marrë fonde këtu në qendrës kinematografike të Kosovës edhe njën në Holland, kështu që jam të marrë më shumë me këtë pjesën tjetër të filmit. Ndere me regjitën Nikola Vukčević sjell një histori të fuqishme nga lufta e dytë, i bazuar në ngjarje të vërtetë. Projekti rrëfen për një fëmijë ortodoks malazez që shpëton nga nazistët dhe i njëjti strehohet te një familje shqiptare muslimane në Guci. Kryefamiljari përballet me një zgjedhje të vështirë, ta dorëzoj apo ta mbrojë në emër të besës, duke rrezikuar gjithçka. Në qendër të filmit nuk është lufta me armë, por brenda shpirtit të Nuhut, kryefamiljarit shqiptar. Në rolet kryesore luajnë Alba Nukaj, Edon Rizvanole, Selman Yusufi, Gjejlane Tërbunja. Për ndryshe, vlen të përmendet se filmi me titullin origjinal Obraz është kandidatura e Malit të Zi për Oscars, e ka fituar mbi 20 çmime ndërkombëtare.